Nderuar kryetare, nderuar koleg, e fornderuar qytetar, një nga fushat më në nevojë për të ndryshuar në mënyrën e funksionimit të saj, normalisht në shërbim të përmirësimit të punës brenda institucioneve dhe shërbimit ndaj qytetarëve, ka qenë dhe ajo e arkivave. Kjo nisë me propozuar nga Këshilli i Ministrave, ka kaluar një fazë gjërë konsultimesh e diskutimesh. Në komisione diskutimet kanë qenë shpesh gjata, sidomos në komisionin përgjegjës, atë për çështjet i gjuar administratën publike dhe drejtat e njeriut, duke na sjellur sot variantin përfundimtar të ligjit për arkivat. Një sër ndryshimesh janë bërë në fakt i variantit fillestar, bazuar në komentin dhe sugjerimet e ardhura nga disa institucione, por dhe nga vetë komisioni përgjegjës. Patjetër pala kryesore në këto diskutime ka qenë vetë drejtoria e përgjithshme arkivave, por disa nga ministrit kanë dhënë ato komentet e tyre, shtuar këtu dhe komentet nga palë të tjera siç janë autoriteti dosjeve shish presidenca e tjera. Ky variant i përfundimtar është produkt jo vetëm i diskutimit mes aktorëve të ndryshëm të interesuar, por ligji vjen edhe si një përpjekje për të marrë shembull nga vendet më të organizuara europiane si Gjermania, Franca e tjerë, modelet e cilave tregojnë në perfeksion mënyrën se si duhet të funksionojë një arkiv. Po ashtu jemi kujdesur që ligji i ardhur të mos parafrohet me ndonjë akt legjislacioni të Bashkimit Evropian. Natyrisht, kushtet e reja në të cilat jetojmë, përparimi ekstrem i teknologjisë e shumë arsye të tjera na kanë bërë të kuptojmë se është i domosdoshëm ndryshimi i ligjit 9154 vitit 2003 për arkivat, pasi është shumë i vjetër dhe nuk u përgjigjet kushteve të reja të kohës. Patjetër që ky riorganizim i arkivave ka disa qëllime, ku më kryesorët janë: s'pari ndarja e arkivave në arkivat përhershme, të cilat në vetvete do jenë destinacioni final i dokumentit, dhe arkiva në veprim. Arkiva këto që nevoja për t'i përdorur shpejt dhe vazhdueshëm i bën të qëndrojnë tek institucioni jam. Si halkë ndërmjet, do të krijohet dhe arkiva qendrore në veprim, si një streh provizore e arkivave për një periudhë jo gjatë kohore, deri kur dokumentacioni t'i bashkangjitet arkivës përhershme. Së dyti, ky ligj vjen nga nevoja që rrjeti i arkivave në gjithë vendit të riorganizohet. Së treti, të rritet afati dorëzimit të arkivave në veprim tek arkivat e përhershme në 15 deri 25 vjet, duke krijuar lehtësi për gjithë palët e interesuara, të cilat për interesat e tyre duhet i drejtoni institucioneve direkt, institucioneve am të dokumentit. Afati ka qenë 10 vjet, por konsiderohet i pamjaftueshëm, pasi shumë prej arkivave edhe pas kësaj periudhe mbetën shumë të kërkuara nga palët e interesuara. Së katërti, ligji vjen nga nevoja për përmirësimin e arkivës elektronike, pra dokumentacionit elektronik. Së pesti, arkivave ushtohen edhe segmente arkivore që nuk i kishin më parë, si ato të Ministrisë Brendshme, të Forcave të Armatosura, Presidenca, me qëllim riorganizimin e tyre e patjetër lehtësimin e kushteve për qytetarët, të cilët nuk kanë nevojë të shkojnë sa në një institucion në një tjetër, por arkiva mblidhet në një vend e konsumohet lehtë. Ndërkohë, arkivat e disa institucioneve të tjera, për shkak të qenërit tyre arkiv më shumë veprim, apo për natyrën e tyre të veçantë, siç janë ato Ministrisë Punëve të Jashtme, të Kuvendit, Shërbimit Informativ, Arkivi Gjyqësor, tjerë mbetën në statusin e mëparshëm. Së gjashti, ligji i ri për arkivën harmonizon legjislacionin me institucionet tjera në fushën e të drejtës së informimit. Pra siç e pat, janë njësoj qëllimesh që plotëson ky akt i ardhur sot për të votuar në Parlamentin e Shqipërisë. Kemi diskutuar në komisione, madje debatuar, edhe se kush duhet marrë njërin apo tjetrin arkiv. Disa fanatik për ta mbajtur brenda institucionit, disa për ta shpënë në arkivin qendror. Edhe ky debat ka vlerë ashtu siç ka vlerë ligji që vjen sot dhe çdo përpjekje për ta modernizuar arkivën. Ama ne duhet ta dim se vlera vërtet e arkivës qendron tek materiali që ka brenda, pastaj vjen rëndësia ruajtjes së tij. Dhe pikërisht për dokumentacionin që ka brenda ka rëndësi të madhe arkivi një shteti dhe ne duhet ta mbështesim financiarisht pikëspari që të pasurohet e pastaj të përsosë. Do jap dyshëm buj për vlerën e madhe të arkivës. Së pari, arkiva është historia një vendi. Burimi kryesor për të ndërtuar historinë e një vendi merret aty. Aty i marrim dhënat kryesore, aty qëndrojnë dokumentet më të rëndësishme prej cilave ne mund të njohim historinë tonë. E kuptoj se sa vlerë ka arkiva në këtë drejtim kur kujtoj djegjen e arkivës dhe bibliotekës e manastirit Shën Naumit aty nga fillimi i shekullit 19 nga serbët. Ata bën këtë jo për t'i vënë flakën një arkive do si do,
po për djegur mira dokumente që mbante ky manastir, shumica cilave të rgonin hapur se manastiru përkis të trojeve shqipfolse. E dogjen pra për djegur pak histori shqiptare dhe për ta lehtësuar propagandën e tyre anti-shqiptare në këto vise dhe për t'i dhënë kohë vetës të shpikin teza të reja që lidhnin këtë vënd të shenjt me trashëgimin serbe. Ja forca e arkivës. Së dyti, arkivi është pronë. Dokumentet kryesore për zgjidhjen e çështjeve të pronës kanë ardhur nga arkivat. E kemi parë në këto vite se si referencat nga arkivi i shtetit apo arkivat të tjerë kanë zgjidhur një mori problemesh, ose në rastet caktuar dhe i kanë ngatruar. Arkiva mund ta drejtojë në linjë të drejtë çështjen e pronës ose ta shtrembrojë atë. Me çfarë karte luajtën për shembull, do të përmend shembullin e Çamris këtu, me çfarë karte luajtën fqinjet tan grek për çkputur vimësinë e çamve në pronat e tyre në Çamri. Zhdukën pikëspari arkivat, jo vetëm morën tokat, por kjo u dha mundësi të ndërtonin teza treme, mbi të cilat përpiqeshin të mohonin faktin se Çamria ishte tokë shqiptare. Këto bën edhe në shumë troje të tjera shqiptare, por përmenda këtë Çamrin pasi kjo është më njohur si çështje dhe fatkesisht e njohur shumë fal genocidit grek mbi shqiptarët atje. Me Gali Dea dhe Naçertania, të lindura njëkohësisht në Thelb, kishin zhdukjen e çdo gjurmë dokumenti që lidh trojit shqiptare që ato pretendonin me të qenurit shqiptar. Ta zëvendësonin këtë arkiv mira vjeçare me një arkiv foshnjore që fatkesisht u rrit e zuri peshën duke i dhënë udhë ndryshimeve djallëzore në trojet shqiptare. Ja, kjo është forca e arkivës. E thash edhe në fillim, ne duhet ta mbështesim financiarisht arkivën edhe për të përsosur, por mbi gjitha për të pasuruar. Kemi miliona dokumenta në arkivat e botës që hedhin dritë mbi historinë tonë të vjetër e tre, që do na bëshin kraj fort në shkrimin e historisë son dhe po ashtu në rrëzimin e tezave antishqiptare. Duhen të paguhen financat mëdha për studiues të mirëfillt që t'i marrin e t'i sjellin ose t'u japim rëndësi imediate shtimit marrëveshjeve ndërshtetërore për t'i sjellë këto dokumenta dhe për t'i pasur në arkivën tonë. Pikërisht kështu duhet ta fillojmë punën tonë të vërtet për të ngritur arkivin në nivelin që duam. Duke vlerësuar shumë aktin që vjen sot, ju ftoj ta votoni. Faleminderit.